Ishte mimi dita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në studion e emisionit me zemër të hapur, ku siç dihet, sot është data 1 qershor dhe pikërisht ky transmetim i drejt për drejt do t'i takoj dy motrave, 10 dhe 9 vjeçe. Nëna e tyre është me mua në këtë studio, por përpara le t'i urojmë 1 qershorin të gjithë fëmijëve shqiptar kudo që ndodhen dhe të gjithë së bashku të bëjmë të pamundurën për të drejtat e fëmijëve, që janë të drejtat më sublime në botë dhe duhet jetë familja mbështetja kryesore, por edhe shoqëria dhe shkolla. Fillimisht ndiqni materialin e përgatitur nga gazetaria Ervisa Lula në lidhje me atë që do trajtojmë ditën e sotme. Dhe do të njohim një nën heroin përballë dy vajzave të saj, të cilat do t'i bashkohen pas pak studios emisionit ton. Ndiqni fillimisht materialin. Një qershori është si gjithmonë dita ku e gjithë vëmendja fokusohet tek të vegjlit. Ata janë qendra e botës dhe e shoqërisë, janë motivi më i fortë për gjithkënd. Edhe pse një ditë feste, duhet të shërbejë si një ditë sensibilizuese për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit të fëmijëve. Ndaj sot kemi vendosur të trajtojmë në studion emisionit me zemër të hapur, një histori ndryshe. Arinela dhe Ina janë dy motra, të cilat kanë një histori të trisht. Qysh kur ishin ende shumë të vogla, baba i tyre i dha fund jetës dhe u largua nga kjo botë, duke i lënë vetëm me nënën, Irenën. Sot Marinela është 10 vjeçe, ndërsa motra një vit më e vogël. Në memorien e tyre ka mbetur vetëm shumë pak nga babai. Nëna ju ka rrëfyer të vërtetën e dhimbshme, ndërsa ajo që i lidh me tatin janë fotot në albumin familjar dhe vizitat tek banesa e fundit ku ai prehet. Këto dy voglusha, ashtu si të gjithë fëmijët, kanë ëndra dhe dëshira të pafundme dhe sot do të flasin e do të kërkojnë që të gjithë fëmijët të kenë gjithçka dëshirojnë. Po, a ka arritur kjo nën 28 vjeçare që përgjatë këtyre 8 viteve që bashorti i saj u largua nga kjo jetë, babai i dy vajzave të saj, të realizoj gjithçka duke plotësuar edhe figurën atrore, që është figura në fakt më e rëndësishme në familje, por më e rëndësishme edhe për dy vajzat e mitura që do t'i bashkohen pas pak studios emisionit me zemër të hapur. Ne do njohim një shembull frymëzimi, po aja del mban pikërisht një grua e cila i jeton në një fshat shumë afër Tiranës, në fshatin Pezë, për të edukuar dhe për të rritur dy vajzat. Ndërkohë ku familja është strea më e ngrohtë për fëmijët dhe është institucioni më i rëndësishëm për shoqërinë, pikërisht në këtë familje mungon figura kryesore, për cilën ne do flasim me zonjën 28 vjeçare Irena Çelmeta, për shëndetje, mirë se erdha. Në radhë të partë, falenderoj që je pjesë e studios emisionit me zemër të hapur në këtë ditë shumë të veçantë për fëmijët. Ne vajzat e tua do t'i njohim vetëm pas pak, sepse ti ke një histori të dhimbshme dhe nuk mund ta ndajmë dot historinë, edhe pse ato e kanë marrë vesh historinë e babait, rrëfyer nga ty shumë kohë më parë. Prandaj kemi mbledhur specialistët në këtë studio. A duhet jetë nëna përgjatë këtyre 8 viteve, siç ke qenë ti në moshën 20 vjeçare, për t'i rrëfyer pikërisht dy vajzave të tua mungesën e babait dhe mënyrën se si u largua ajo nga kjo jetë? Nuk jemi këtu që ti të ndihesh keq, jemi këtu për dhënë këshillat e duhura për gjithë ato Irena që po na ndjekin drejt për së drejti, për gjithë ato nëna që kanë mbetur vetëm në këtë botë dhe duhet të luajnë rolin më të rëndësishëm në familje, figurën e babait, por edhe të nënës njëkohësisht. Faleminderit Irena që je me mua në këtë studio, e shikoj që ka kaluar për ju 8 vite dhe ti je përsëri me të zeza. Kjo është e përditshmja jote. Pse Irena? Kjo është te jeta ime përpara. Para se burri pinte shumë alkol. Jeta ime ka vazhdo deri sa jam njofë me këte të vujt, me të shumë të vujt me keqe. Në këm ka pëst të ratu keq, këj burë. Dhe për sëri ti jam banë zinë, edhe pse je keq trajtuar nga baba i vajzave, apo jo? Po, edhe me këte pritën në atit nuk e pritë që do të që t'hiki të mlejt të dy gocët jetë ime. Vajzën e vogël më galon një vjeqe, në mallja, nuk se ma men aj shumë, vetëm që i kanë ndërku se babeja të ka varë vetën, thotë. Mirë, në do flasim pas pak për mënyrën se si kanë mësuar vajzat vdekin e babait të tyre. Në fakt, prandaj zgjodhëm që
në paktën në pjesën e parë, por me sa shoh edhe në pjesën e dytë, vajzat nuk do t'i bashkohen kësaj studioje, sepse një qershori është një ditë për të reflektuar familje, shoqëria, shkolla, të gjithë ne përkundrejt figurës më sublime në botë që është fëmia. Një dashuri pa kushte ajo e prindit dhe e fëmijës, por unë do doja të ndaloja pak Iren me ty, jo vetëm me jetën e vështirë që ti ke kaluar, por ato minutat e fundit që vajzat do t'i bashkohen kësaj studioje të tregojnë vetëm gjëra të bukura. Dhe unë të mos shikoj më në atë fytyrën tënde të bukur, lot, por ti jemi të gjithë së bashku këtu me vajzat dhe për të realizuar një intervistë drejt për drejt, një nga psikologet tona më të mira dhe që merren, është fat kënaqësi që unë kam pasur një bashkëpunim shumë të ngushtë me të, një intervistë drejt për drejt të një psikologjeje që merret kryesisht me fëmijët. Atëherë le të prezantojmë ato që do t'i japin drejtim kësaj historie ditën e sotme dhe do të cilin gëzim tek vajzat e tua në ato minuta që ato të bashkohen studios e misionit tonë. Dhe zonja Nixhi Beqiri, avokate, përshëndetje mirë se vjen. Përshëndetje. Në krahun e avokatës Lorela Garuli, pedagoge e psikologjisë, psikologja jon, kënaqësi që të kam në këtë studio. Dhe kënaqësi që bashkëpunoj me figura si puna juaj e zonjës Nixhi, por dhe ty në veçanti, dhe intervistën ekskluzive me vajzat do ta lë ty. Do ta lë ty për shkak se ne duam të sillim sa të pak lumturinë në ato pak minuta që vajzat të qëndrojnë, sepse universi dhe bota sillet rreth këtyre fëmijëve, apo jo. Por do dëgjojmë historinë shumë të trishtë nënës së tyre dhe ne do të sillim vetëm gëzim dhe buzëqeshje sot. Më premton? Patjetër. Okej. Okay. Përballjush nga Universiteti Luarasi Donald Zeqo. Përshëndetje Donald, mirë se erdha. Eurove vllajin sot për një qershore? Po. Eurove. E bëre detyrën tënde si vllaj? Po, normale. Nuk më gënjen. Jo, nuk gënjen. Ta telefonoj. Si Eurove. E nxorëm edhe Loza me vllajin. E ka qenë se Lozi luaj elektronike, edhe që në mëngjes dolëm bashkë. Pastaj. Po këtu do të tërheqë vëmendjen Lorela se ke stimuluar atë që më të madhe media, bën propagandë që fëmijët i gonë Lorela elektronike. Lorela në natyrë, ka dhënë. Mirë, gjithsesi e rëndësishme është Donald. Atë kishte më shumë dëshirë, edhe ja plotësova. Mirë, zonja Nixhi, fjala për ty, i urove ndesat edhe një prit i madhe jo, po ky i vogli. Jo, po që unë ne ka filluar bisedën që dje. Kështu që ajo mbeska e vogël 5 vjeçë më dërgoi edhe një foto të bukur duke u ka përdisur. Kështu që sot secili nga ata është në kopusht, domethënë dy të vegjlit, i madhi është në shkollë. Unë uroj ata, uroj dhe si thua të gjithë fëmijët e botës, fëmijët që janë në Shqipëri, fëmijët tanë, si thua të jenë në pjesa më e bukur e jetës së prindërve të tyre. Me qënë se kemi rastin sot në studio, unë ndesha të them që fëmijët nuk janë thjesht qëndra e botës, nuk janë thjesht qëndra e shoqërisë. Fëmijët janë qëndra e shpirtit të njeriut. Ata që kam provuar e din shumë mirë se sa e rëndësishme është kjo pjesë në jetën e nënës në radhë të parë, të babait, të gjyshes, të gjyshit, dhe mund të them me kuptimin e plotë të fjalës që fëmijët janë interesi më i madh i prindërve. Në rastet kur neve shikojmë në këtë studio ose në jetën reale nëna dhe baballarë që abuzojnë, që nuk i desen për fëmijët, që nuk sakrifikojnë për ta, nuk vënë në binar jetën dhe edukimin e tyre, ne dhe shqetësojmë, i pjesa tjetër shoqërisë shqetësohet, sepse nuk janë çështje thjesht private fëmijët sot, janë çështje e të gjithë shoqërisë, sepse sa më shumë investohet familja për një fëmijë, aq më pak i është kostua që shteti, shoqëria shpenzon për atë fëmijë. Që do thotë, në qofë se i del për Zotë, një dy prindrit, familja, i del për Zotë fëmijëve të vetë, atëre më pak duhet ndihma e shoqërisë, e shtetit, për jetën e tyre, për mirëritjen, për edukimin, shkollimin, qytetërimin e tyre. Rasti sotëm është rasti për t'i dhënë një model kësaj shoqërisë sonë në Shqipëri, që i nëna që kanë fatin jo të mirë, që nuk kanë baban e prind e fëmijëve, më falni, krahë tyre për t'i rritur edukuar, ja dalin vetë, me këmbgulin e tyre, me vendosmërinë e tyre, me përkushtimin e tyre, me dashurinë e zjarrt ndaj fëmijëve të tyre, domethënë ne kemi një rast për ta mësuar nëna të tjera që janë neglizhente, që nuk kujdesen, që nuk falin shumë dashuri për fëmijët e tyre, që thjesht e bëjnë ndonjëherë dhe si punkt, jo si një përgjegjësi e madhe prindërore.
I e shumë nderuar që i rrit ato dy vajza se i pash në korridoret e Newsis të katës, ishin si yll, duke që janë të rritura mirë, me një shëndet të mirë, fizik dhe mendor, do shta do të shikojnë dhe të tjerët në këtë studia, të përgëzoj pa mas, dhe më thënë të ndjej si një grua që je shumë dinjitoze për jetën tënde dhe për fëmijët e tu, dhe unuroj që ky model dhe aq sa do arrimë në këtë studio sot, të jetë si thuash një model frymëzimi dhe për të tjerë. Faleminderit zonja Nexhi për të kaluar tek Lorela, tek psikologja jon, në lidhje me dy vajza thash intervistën ekskluzive me to për të sjell buzëqeshje dhe për të gëzuar sadopak në këtë 1 qershor këto dy vajza të cilat i kemi përzgjedhur si personazhet kryesor së bashku me nënën pjesë e emisionit ton. Do doja fillimisht paradoksin midis këtyre dy vajzave që nuk kanë shumë gjëra në jetën e tyre, por dinë si ta jetojnë falë nënës dhe për kushtimit të saj, krahasimisht me ata fëmijë që ti shikon në punën tënde të përditshme në një tjetër format televiziv, apo jo, se çfarë paradoksi apo ndryshimi ka midis këtyre dy lloj kategorish fëmijësh? Fillimisht të falenderoj shumë për vlerësimin, në radhë parë shkënaqësia ime më e madhe që bashkëpunoj me ty. Ajo që unë kam vëndre në kaq vite përvojë time, do më thënë, është që më duket si kur fëmijët janë gjithmonë njësoj, do më thënë, lindin njësoj, si në Shqipëri, si po themi fillimisht nazi, si në Hollandë, në Amerikë, etj. Etj. Sa janë të vegjël, janë njësoj, njësoj duhet të them për pjesën që janë shumë të mirë, kanë ëndra, kanë aspirata, kanë dëshira, janë çiltër, janë të bukur. Do më thënë, gjithë epitetet e lira dhe të këndshme që ne mund të mendojmë i bashkangjiten një fëmijë. Pastaj kur fëmijët fillojnë rriten dhe fillojnë të marrin pjesë nga kultura e vendit në të cilin jetojnë, shkolla, shoqëria etj. Etj. Këtu fillojnë diferencimet. E them këtë për të përgjigjur dhe pyetjes tënde lidhur me fëmijët që dallohen, fëmijët që shikojmë këtu sot, ose që kemi parë dhe si sot një vit që ka qenë një histori tjetër suksesi, dhe me fëmijët që rriten në kushte pak materiale më të mira. Padyshim që nuk i bën njerëz më të mirë. Madje un kam vënë re që fatkeqësisht ne jetojmë në një kohë që fëmijët keq edukohen sa i përket përcjelljes së vlerave materiale dhe ky është faj dhe gabimi shumë i madh i prindërve. Është një gjë që unë kur e kam konstatuar, më ka ardhur shumë keq. Do të thonë fëmijët 8 vjeç, 10 vjeç që din të shesin statusin apo punën e prindit apo ekonominë, statusin e tij ekonomik, sigurisht që nuk i bën as fëmijë më të mirë, as fëmijë më të aftë, fatkeqësisht, dhe është gjithmonë faj prindërve, sepse thash fëmijët lindin për të qenë shumë të mirë gjithmonë. Do të thotë që të qenit pak më tek anjëz apo më të përkëdhelur, natyrisht që nuk do të ndihmojë më vonë jetë. Nga ana tjetër, dua të them që ndonjëherë fëmijët që rriten në vështirësi, po nuk është vetë vështirësia problemi dhe trauma dhe dhimbjet njët, se sa mënyra se si këto përcillen të këfmijët, se si amortizohen, se si fëmijët rriten dhe ndihmohen që t'i kalojnë. Kemi shumë raste që mund t'jem fëmijë me një fëmijëri shumë të vështirë, me humbjet një personit dashur, si që kemi këtë rast, por ama bëhen të rritur shumë të mirë. Pse? Sepse mund t'ken pasur fatin, pra si që kanë këta fëmijë që kanë një nënë që i rriafër dhe i mirë edukon, që kujdeset për mirëqenien e tyre si fizike dhe psikologjike, siç tha avokatja. Dhe fal kësaj, domethënë, fal gjithë sistemit të mbrojtjes, fal gjithë shpjegimit afeksionit, fal mbështetjes, fal faktit që qëndrojnë afër dhe e vërteta nuk u fshihet, por kjo fatkeqësi ndodhi dhe atyre gjithsesi do t'i shpjegohet si kanë shkuar gjërat. Fal gjithë këtyre, ata bëhen të rritur shumë të përgjegjshëm, shumë të përgjegjshëm, shumë të vetëdijshëm, që ja dinë vlerën gjërave dhe jo çmimin e tyre mbi të gjitha. Kështu që sigurisht që ajo që na mbetet e rëndësishme, ne nuk kemi 100% kontrollin e gjërave që na ndodhin jetë, por ne kemi mundësinë që të zgjedhim mënyrën se si e perceptojmë këtë dhimbje, këtë humbje dhe se si të dimë të ecim përpara. Dhe kjo është përtej statusit, përtej ekonomisë, përtej vendit ku jetojmë. Lorela, dua të bëj paralelizmin përsëri tek fëmijët e formatit televiziv ku ti je psikologe dhe për cilët ti fola. Ëndrat dhe dëshirat e tyre dhe ëndrat e dëshirat të këtyre dy vajzave të vogla. Pse ndryshojnë kaq shumë dhe duket sikur të kemi të bëjmë me dy realitete krejt të ndryshme? Jo, kur bota është e barabartë përballë syve të fëmijëve. Është qartë. Nuk ose më mirë, pse kjo target group nuk merr pjesë në të tilla formate ku besoj se duhet ta ndihmojnë shumë vajzat e zonjave për të ecur përpara dhe për të bërë dikushin në këtë? Është qartë.
Është e vërtetë, mund të ketë pengesa, por kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Fatkeqësisht kjo ndodh kudo, sepse është një faktor i pashmangshëm. Megjithatë, unë besoj fort tek ajo që thash, që nëse ne realisht e duam një gjë në jetë, dhe këtë nuk e them as për propagandë, as për asgjë, por kemi histori suksesi pafund, njerëz që kanë bërë histori, biznesmen super të suksesshëm, që mund të jenë rritur jetim, mund të jenë larguar nga shtëpia shumë herët etj. Pra, dua të them që nëse realisht fëmijët do ta duan një gjë dhe mjafton të kenë një prind që i mbështet dhe beson fort tek ëndra dhe aftësitë e tyre, sigurisht që mund t'ia dalin. Ai format për cilin ti flet është një konkurs, absolutisht nuk përcakton as cili fëmijë është i mirë, as cili fëmijë është i keq, është një konkurs, është lojë në fund të fundit që ka të bëjë me gatimin pra, dhe nuk ka të bëjë as me aftësitë e një fëmije në parim, as me karakterin, as me personalitetin, as me inteligjencën. Pastaj ti e di shumë mirë që bota e televizionit jo gjithmonë promovon më të mirë. Domethënë, është ideja që ka pak art brenda, ka pak rastësi, ka pak fat, dhe detyrimisht ata janë fëmijë më të mirë, as nuk na shkon në përmend ta mendojmë. As ne që merremi me atë format dhe as mua që merrem dhe me atë edhe shikoj fëmijët këtu. Absolutisht, e mira është që secili fëmijë të ketë ato ëndrat e veta që i vogël dhe të ushqehet dhe të ndihmohet, ëh. Mos rritet me këtë idenë që shumë herë fatkeqësisht rriten fëmijët shqiptar që ti nuk di, ti je i vogël, kjo nuk bën për ty, nuk di të ta shpjegoj. Jo, që i vogël ai di, do t'i shpjegojnë gjithë gjërat dhe çdo ëndër që mund të ketë, që mund duket shumë e madhe për supet dhe për fizikun e tij, nuk është fare e madhe për zemrën, shpirtin, mendjen dhe aftësitë që fëmia. Mirë, ne pas pak së bashku do zbulojmë edhe dëshirat e dy vajzave të Irenës për të kaluar fillimisht tek Irena. Iren, ky 8-vjeçar për ty ka qenë shumë i vështirë, po bashkë me ty i vështirë ka qenë edhe për dy vajzat e tua, apo jo? Ne do flasim pas pak sepse ti e preke që në fakt sapo ke rindërtuar jetën tënde, apo jo? Përveç dy vajzave të tua nga martesa e parë, ti ke edhe një vajzë shumë të vogël që është vetëm 1 vjeç, apo jo, dhe që na mungon në këtë studio ditën e sotme dhe që e përshëndesim nga ekrani se është me nënën tënde, apo jo. Mirë, e përshëndesim voglushen tënde. Unë do doja të dija si kanë qenë këto 8 vite për ty. Ka qenë shumë jeta vështirë për ne. Shumë e lëmshme. Edhe që më dhejtë burri, erdhe kë nana, babë, ata s'kam. Komunet me dy gocët e mija. Në qëfar më shumë martove ti, Iren? Jam martuar ere. Jam martuar ere. 15 vjeqe jam fejuar. 15 vjeqe je fejuar. Ishte dëshire jo të janë atë kohë, ti ke qënë vetë fëmi në atë kohë, 15 vjeqe. Se dishën, nuk e dishën këta jetë këshu vështirë prej meja më këta dy gocët. Imagjinon dot vajzën tënde të madhe mbas 5 vitesh të krijoj jetën e saj, familjen e saj, imagjinon dot? Imagjinon. Nuk do se thash të gocët, vetëm të rritën, të kenë një jetë vetë, të lumtur, ku më shohim unë të trishtim, qame. Ti i përcjell vetëm lotë dhe trishtim vajzave? Po të shohim unë. Megjithatë në ato pak vite që i ke jetuar me babajnë e vajzave, na vjen keq që ta përmendim sepse ai sot nuk jeton më, por the që ke kaluar një jetë mes ferrit dhe dhunës. Derisa ai vendosi vetë të largohet nga kjo botë në një mënyrë shumë. Derisa jam fillu më këtë kam zvojt shumë burrën e parë. Mrifte, mgjumte. Nuk e di më ç'po them më këtë, them. Si ishte? Hekra gjona. Si ishte rikthimi tek prindrit e tu? I vështirë? Keq, vështirë, nëna ime. Nuk do që të më vuj gocë. Këmë burë. E të kaloj një jetë të lumë, të është se gjithë tjerë. Nuk do të që të vuj. Po kjo e marrë për ty, që vajzat e tua të ke një jetë lumë të urvarë nga ty. Kanë kaluar 8 vite tashmë. Sa po ke krijuar një tjetër familje. Dhe për sëri, unë që të kam përballë me, të shikoj vetëm lotë rishtimi. Pa të robën e zesë që më mbanë prej 8 vitesh? Haj, vetëm për tash ka shpirët e pas. Kur ke vendosur ta heqësh robën e zesë? I kam heqën, po. E ke heqën? E ke heqën, po her pasër e rikthehesh? Rikthehem për këto shoqatët të gjonat këshu, sa të e din që e buri parën ka vdekën. E vështirë për të ori më këmbur, Irena, por unë do doja të flisim pak për vajzat. Vajza më e madhe ka qenë shumë e vogël.
Ta nuk e kështu. Nuk e mbajt babai. Nuk. Para se vërtetë ai e ka pasur rreth 2 vjeç, ndërsa vajza e vogël ka qenë rreth 1 vjeç. Asnjëra as tjetra nuk mban mend. Se mamë na e shumë. Ja. Kur u rritën, teksa ti u riktheve në shtëpinë e prindërve të tu dhe vajzat u rritën, kur e kanë kërkuar për herë të parë babain e tyre? Po të shte këta ditët e fundët kësho, kanë thanë. Sa vite ka që e kërkuar? Kanë qenë, i kanë shkuar në Këvarres, kanë pa vendin e babit. Jo, ku më përballet ti me pyetjen më të vështirë për herë të parë, që vajzat kërkuan babain, në që formë kërkuan ato babain? Kërkuan foto? Foto kështë të shifshë babën, të kom të shefë, që kanë dalë të dëmë atë. Deri në momentin që vajzat nuk e kishin kërkuar babaj, ti nuk ishte folur as pak për babaj. Jo, s'kam folur as i gjë, vetëm tjerëve i kanë të rëgu për këta historinë. Njerëzit e tjerë i kanë të rëguar vajzave të tua, po pëse? Unë si kam të rëgu, thashë, të da morën vesh ku të rritën, të thonë vetë për babajnë e vetë. Po që duen të tjerëve ti të regonin vajzave të tua, kur ti vetë kishe zjedhur për të mos i të reguar? Të mos i kam të regu, s'kam pas, nuk kam pas durim, t'ja them. Nuk e pasur durim, t'ja thuash? Të shë shkojnë shofin e tje. Shë i thotë, qojnë vetëm vorën e bazve. Si e shpjegove ti, Iran? Si e shpjegove mungesën e babajt? Shumë shpjegove. Të regove të vërtetën, se vërteta e juaj është e vërtet shumë e vimshme. Ja të rëgove të vërtetën? Ja të rëgove të vërtetën, që babaja të ka... Para sa kohë, sa ishte vajza madhe? Sot ajo është 10 vjeqë, për para sa kohë është i të rëgove? Kjo ka patë në bojë për... A ka qenë kë... 7-8 vjeqën... 7-8 vjeqë, para 2-3 vitesh? Sa majmen, papa... Si e përjetuan vajzat, mund të ma të rëgosh pak? Shumë të vështirë... E përjetuan kej vajzat? Ndore kejqen... Mirë, në pas pak, në bas publicitetit, do flasim pak për marrëdhënien e dy vajzave me motrën e tyre më të vogël, si sillen ato, dhe sa e duan motrën e vogël, këtë gjë do ta bëjmë vetëm pas pak me njërë në bas publicitetit. Shtemi jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Të tjera detajet të reja kanë lindur në fakt gjatë zhvillimit të publicitetit dhe do të mundohemi të ndajmë edhe me teleshikuesin, me ata që po na ndjekin në transmetim të Drejt për Drejt. Dhe kur vin hallet, hapi derën, thot populli, kështu ka ndodhur edhe me Irenën tonë të dashur. Irena është munduar në fakt të ringrihet dhe përpara një viti ka krijuar një familje, aty ku mendonte se do ishte e lumtur me dy vajzat e saj, së fundmi ajo deklaron që edhe me bashortin e dytë është divorcuar, shkaqe do të na i thot pas pak, vetëm se personi i dytë në jetën e Irenës, ku ajo shikonte si shpëtimtar jo vetëm të vetes së saj, por edhe dy vajzave të rritura, nuk e ka njohur atësinë e vajzës së vogël. Por fillimisht unë i thash teleshikuesve që do flasim për marrëdhënien të vajzave të mëdha me motrën e tyre më të vogël. Si kanë vajzat marrëdhëniet me njëra tjetrën, këto më të ngushta? Mirë. E duan motrën më të vogël? Jashtë. Sa kujdesen? Jashtë masë, ha? Kujdesen shumë? Kujdesen shumë për këtë, për vajzën e vogël. A tha, u jep të shpirtin e të gocës dhe për vajzën e vogël. Pra, po thuaj se vajzat e mdhaja luajnë dhe rolin tëndë tek motra më e vogël, apo jo? Më the i rend që ke kërkuar vazhdimisht punë. Punë? Kam kërku kështu. Asni, vetëm që e marë në këtë ndime për shëgjata këtë gjana. Ti mbahesh me të ardhura në shimore vetëm nga shëgjata? Shëgjata. Po në këto fasonerit ke kërkuar punë? Këtë shtetit, asi gjë. Në paqepsi? Kam kërku pas. Nuk të ka afruar askush? Ja, po në qofë se do të vinë të drejt për së drejti një ofertë, punë e ditën e sotme, do të apranoja? Apranoj. Do të apranosh? Apranoj. Ke pretendime i rend për punë? Për oraret e punës, për punën që mund të kryesh? Je gatshme të bësh çfarë lloj pune? Po ka, kështu, kam vazhdoj kështu punë të lehtë, mund ta bëj më shumë për vajzat. Për vajzat. Po sa e vështirë është të shkosh nga një shoqatë në tjetërën dhe të mbash vetëm ndimat ushqimore të tyre? Vetëm ato, kështu ndim pension nga shteti, vetëm 30.000 lekë. Më që të bëjmë me 30.000 lekë të vjetra i merë nga shteti shqiptar? Që të bëjmë me 2 gocë 30.000 lekë. Vetëm kja mali e merë pensionin. Vetëm e mali e merë pensionin, 10 vjeqarja? 30.000 lekë. Në të 30.000 lekë. Po vajza dytë pëse, jo? Jo, nuk më kanë lidhë. Nuk të kanë lidhur pension për të dytën.
I thëmë, pësë se në kënë lidhë pensionat, është që me bëndë, është ku më shku, është me... Në dy gazët është pa pension. A i 30.000 lekë që me hëmë, për që delë, a i s'delë... Delë asë për robët, a i kënë këshë për robët. Mirë, nga dy vajzat që do bashkojmë pas pak në këtë studio, thash edhe njëherë nuk asnjë nga këto biseda që ne po ndajmë paraprakisht me ty nuk do t'i ndajmë në sy të vajzave. Do flasim pak për ëndrat dhe për dëshirat e tyre, do t'na i thonë vetë vajzat, por përpara se t'na i thonë vajzat, ti si nëna e tyre, mund të më thuash kush janë dëshirat, pasionet, ëndrat e vajzave të tua? Vetëm të them të kenë një dëshirë të lumtur. Vetëm të jetojmë një shtëpi me dy vajzat. Të kem një shtëpi me dy vajza. Nuk dua se që ta kam thënë. Vetëm shtetet, vetëm të kem një shtëpi. Që mos rrim me prindër, ndërën e të. Nuk kanë shumë të afër, kam shtëpi në të të të. Ti jeton vetëm me nënën, po zonja një gjithë taja pjallë. Ti jeton vetëm me nënën dhe me babajnë dhe me vajzat e tua? Po. Dhe më nëse në vajë. Ja pjallë zonjës një gjithë dhe do rikëthejmë për sërit të këtë. Nuk jam thjesht për Irenën, po dhe për të tjerë. E sepse nga perceptimi jotë për botën, varet dhe edukimi që t'i e vajzave. Si e me ndonë ti, ku shë t'asiguroj një shpi? Thjesht, i kur thua këtë dëshirë, si e me ndonë ti, nga do të vi kjo shpi? Vëtëm nga shteti, dërë. Po si i e për shteti? E diti forma dheri tani me ajë sanë djekë televizori, e diti si i jepet një shpi? Ose blihet, ose duhet adhuroj dikush, pra kështu është ligji. Ose ju duhet kërkoni që të sistemoni një një qëndër, më thonë të grave të cilat janë në vështirësi, dhe më thonë të skajshme. Të tila janë shumë të kufizuar në Shqipëri. Por, nuk e thejtë deri tani, a e mendonë ti që duhet të punosh, të sigurosh të ardhura për fëmijët? Pa, në duhet të punoj, pa. A, pra, dhe më thonë, gjëja kuresore është, që duhet ja injektosh edhe vajzave të tua është që të përgatiten, edhe të mund e të marri një profesion, të mund të punoj, të mund të marri të ardhura, të blej një shpi me kredi, pra duhet patur një ide në kokë e mirë, një ide pozitive e qartë, nga një mendimi qartë i këthjellët në tru, varë dhe se ti qëfar kërkom pasaj për vetën dhe për vajzat e tua. Kështu që ndërhyra pak për të, sepse shpesh vijin në kësë studio dhe thonë që e duan ndimën, po në rrath të parë dhe të mendosh që ti e 27 vjeqe, në më të ti e në moshën për punë, dhe jo një punë të letë, si the, por një punë që është punë, që të siguroj sa më shumë të ardhë, mundësisht edhe dy punë do njerë, se këshu bujna, kër shkojnë jashtë shqiptaret, punojnë dy punë edhe tre punë, dhe vikendeve punojnë, edhe i rehatojnë gjëra. Këshu që këshu duhet krijuar dhe ideja në Shqipëri që pa punë nuk të jep njeri gjë? A në kushtet s'kashme se shkeni qenë ju naturisht që të shafruar ndihma dhe që ofse dikush sot arrin të bëj një gjë shumë të mirë sepse meriton këtë ndihmë që të mundet të afroj një punë dhe pasaj ti mund të vësh jetën tënde dhe në shina pak më njerëzore, më të regullë dhe më të paqe. E ke nisur debatin, ende pa e përfunduar gjithë historinë, po Donald? Parësi të zonjës për punë, do të marim parësi që aja ka dhe një fëmi të vogër një vjetë që gjysë. E një muaj që qonim e në qerdhe. Qerdhe. 20 ditë që kanë qu dhe bëja... Prap, janë tre fëmi të vitur. A e, ndahen gjërat. Në që se do të sigurosh jetën, ka prokupim, ka një moment të jetës njeriu që punon, do shta nga 24 orë, 16-18. Nuk mund të edhe në gjithë barën e peshës në shpatullat e një gruaje. Mund të temi që... E po të ashtë një gjithë gruaje. Mund të edhe të lëbojmë që politikat sociale tjenë më të gjera. Ne flasim si është, jo si duhet tjetë. Ti në fakt, je student dhe ke akoma aspirata, pra ndaj fletë akoma si duhet tjetë, po në fakt, gjërat janë si janë. Këto janë, nuk janë kushtet ideale. Po këto janë armë, janë, këto më ndryshojnë gjithë shka. Nga jo që në shikojmë sot bardhezi, apo jo. Se ligjet i kemi shumë të mirë, në zbatu i shmëria është zero në teren. Dhe për këtë besoj se duhet në ndimoj këj brezëri që në të ardhmen, ajo zbatu i shmëria të mos vinë më problem në këto emision. Zonjë të ofruar një zidhje se si duhet të veproj. Po zonja kërkoj punë, tha kam kërkuar punë, vazhdimisht, as kush nuk më ka ofruar, dhe duhet i jemi pak edhe më të vëmënd që masin. Për zonja një që dhe për Lorena më duhet të temë. Spesifikisht doj që të lëpoj që kjo loj kategorie të vjetë të ketë më shumë vëmëndje në... Po pa tjetër më shumë vëmëndje. Pa tjetër. E qeverisë, e parlamentit dhe çdo instancet që ti kthejnë syt nga këta dhe ti ofrojnë më shumë punë, ti nxisin me pak fjalë.
Sepse edhe këta janë në mëshirë të fatit. Megjithatë, dua të bëj një pyetje edhe për dy zonjat e tjera shumë të nderuara. Thash edhe një herë që unë kryetherë se unë është fat që punoj me dy zonja kaq të nderuara. Po mirë, nëse trokitet nëpër këto institucionet që punsojnë njerëz si puna e zonjës Irena dhe kur marrim vesh që ajo ka një fëmijë thjesht një vjeç dhe dy vajza shumë të mitura, kush të ofron punë sot? Unë përrejti e ngrita pak zërin në kuptimin që njerësit që vinë në për studio ka një shans plus nga të tjerët, sepse ka njerës që arsëtojnë thellë, i dëgjojnë dhe afrojnë një pun, apo një kualifikim profesional në mënyrë që ajo të ketë një pun që do tjetë më profesionale dhe do ketë më shumë të ardhura. Kështu që për këtë dhe duhet insistuar nga të gjithë, qoftë organizmat të ndryshme jo qeveritare, qoftë forumet e grave, qoftë shoqatat bamirëse, pra në mos mbetet thjesht ke kutitë ndihmeve, po të shtrojmë probleme dhe përpara shtetit, në kuptimin shiko, bën studime, kam kaq gra, atëre të futet në politikat e shtetit, se si këto po shumë të futet në kualifikime, se si të afrojnë vënde pune, pra një pun e shtetit është një pun e studiuar, nuk është këshur asësore, asë nuk është mediatike, thjesht, do më dhe po ma një rast, po jo vete bëj një shtëpin dikuj, po ja pëca kuti mendima, jo, ka politika sociale, që do thot, ka një ministri, ka dhe një politik të shtetit shqiptar, që bazohet në kushtetu dhe të Republikës Shqipëris, e cila sakcionion në nenin 53, të kushtetutës është sakcionuar që martesa dhe familja kanë mbrojtje të veçantë nga shteti. Kur ti e fut në kushtetut dhe ke nen të kushtetutës, që është mbi të gjitha ligjet e shtetit, atyre në varësi të këti neni të rëndësishëm, të kushtetutës që është ligjit themeltar i shtetit, atyre ti qëfar po bënë? Me këtë kategori njerëzit. Por ama duhet vi një mendim nga poshtë i këtyre shoqatave, jo thjesht të mburë në televizor që më kam shpëndar në 10 familje ndima. Jo, shko bërtit për para shtetit, për para kryeministris, për para qeveris, për para ministris, për para shtro platforma të studiuara, jep ide, jep mendime, kam kaq gratë të cilat janë të dhunuara, kaq gratë që janë me fëmi që i rrisin vetëm, kaq gratë që kam me dy fëmi e më shumë, dhe përthën që quen familje me shumë fëmi, atëre qëfar do bëj unë, qëfar fondit veçantë ka për kualifikimin e tyre, sa vënde pune janë të detyruar të kenë të gjithë bizneset, apo dhe në shtetë, për këtë kategori nënash, grash, femrash e tjerë, pra ka studime në botë, këshu bëhen. Atërë dhe kështë shtetë, tani këshu duhet funksionoj, se nuk kemi ma në vitet 50. Pra, neni 53 kushtetutës ju përmëndët pak për para, është kilu me të dyja këndët në rastin e zonjës, sepse vetëm vajza e madhe, merë një pension 30.000 lek të vjetra, medicinën e ha e gjithë familja, dy gjyshrit, nëna, por edhe motrat e saj. Ndërko, dy vajzat e tjera, të cilat kam betur dhe ato jetima, a duhet kishin dhe ato një pension, zonja në gjithë? Ja, unë nuk e di, po, ka shkuar ndo një ke punojsa socialeve bashkis në PEZ, Irena? Ke shkuar ndo njëra ti, jakua? Në PEZ, malë. Po, ku jetoj? Po. Kam shku? Po, dhe qëfar të kanë afrua, qëfar të kanë thonë? Të kanë afrua pas, asë i gjanta, të kërkove, thot, punë, thot. Keti një pronë, figuron me pronë atje? Me pronë, ja. Nga familje bëbajt, ku ke qënë, ke marë, si familje bujësore. Keni një farë pronë atje? Tokë, kemi, po. Toka, kanë toka. Punon ato këti? Se duhet t'i provosh atyre që... Më të me familje, më në babë. Dhe më të punon, ke një burim të ardhurash. Atere ti do t'i argumentosh, edhe kur vjen a i zgjedhuri në këshillin e bashkis, edhe kur vjen fushatat elektorale, edhe kur vjen këto organizatat e grave tjerë, do t'asht ti do t'ngresh zërin vetë, pra do t'mësojmi të protestojmë vetë, të ngrejmë zërin vetë, ti thuash që mua, unë sigur ka ishte ardhur nga puna këtu si antare e kësaj familjes bujësore. Por ama mua nuk më mjafton, se tani kam tre vajza. Atere, qëfar ndime më afron ti? Aji që të kërkom votën ty, qëfar ndime më afron ti sot mua? Ku më afron një kurs, një kualifikim? Unë doa dhe një pun tjetër, përvesh kësaj që bëjë. Se këta mu të bëjmë bas dite. Kurse një pun tjetër në shtetë, ose në një biznes privat, mund të sigur të ardhur. Pra kështu duhet edukohet aje që duhet të kërkojnë, njëkosisht, edhe ka më shumë vesh që na dëgjojnë. Ja sot, shpresoj që na ketë dëgjuar dikush. Shpresoj që të ketë dëgjuar dikush, por basi të njojmë edhe vajzat, ndoshta të plotësohet gjithë tabloja e kësaj familje. Ndërkohë, Irena, do doja të të pyesja diçka. Personi me cilin ti bashkëtove së fundmi, nuk të ka njohur atësin e vajzës vogël? Apo jo? Nuk i ka dhe mbi emrin e ti, pse? Qëfar ndodhi? E i ka bashkëshortin e parë. Jo, nuk shes për bashkëshortin e parë, flasë për vajzën e tretë.
Po, pra, me trejta. Po. Kjo është martu, kjo borre që ka marru. Po. E ka, ka divorcën, ala me, bor, me grën e parë. Pra, ju bashketuat, a i nuk ishte divorcuar nga grua e parë, kur kërkonte, të lidhë të kurohë me ty. Pra, ju thjesht bashketuat. Po. Thjesht kështu kemi një bashkëtesë. Po mirë, nuk e pengon divorci i parë, mos shkurorzimi i parë për të mos njohur vajzën. Pengon, se në këto nuk që e pengon. Kam dhënë të të me regjistru, nuk vinë dhe me regjistru gocën në pesë. Po pra, nuk ishte dëshirë nuk për ta regjistruar. Nuk ishte dëshirë, ata thëmë ma marrë po telefon. Po jo se pengon martesa me cilën nuk është shkurorzuar. Kështë thamë, kjo thotë pengon martesa. Jo, nuk pengon. Mirë, sa ka heqë divorcën me këte. As të Donaldi dhe as të zonjës Nexhi. Interpretojnë dy juristët, avokatja dhe juristi, dhe më pas flasim për të tjera problemet të zonjës, por që shoqërohen besoj edhe tek vajzat. Që bashkëjetuesi ka qenë në lidhje kurore, do më thë ka qenë i martuar me dikë tjetër, i celebruar, e pengon që të lidhë martesën me ju, sepse duhet shkurorzohet, pa të lidhë martesën me juve, në gjendje civile. Kjo nuk e kalon drejtën, me ahiqën divorcën, kjo si a jep, nuk e jep drejtën. Nuk ka këtu të dhënit të drejtë, për ta kuptuar dhe të tjere, sepse ndonjëherë dëgjojnë nga jashtë ku flitet për këto gjëra, dhe komentojnë që si a dha divorcën, si a dha të drejtën. Nuk kemi as në Amerikë, as në një vend tjetër. E di si bëhet në Shqipëri shumë thjesht. Njëri nga bashkëshortët shkon në gjykatë, bën një kërkesë padite dhe kërkon zgjidhje martese. Tani me kodin e ri të familjes nuk kërkohet fajësia dhe rrallë ka gjyqe ku kërkohet nga njëra palë fajësia që cili që fajtor për zgjidhjen e kësaj martese. Ai nuk ka dashur që ta bëjë atë, se shumë mirë mund të fillonte gjyqin dhe brenda 5-6 muajsh mund ta zgjidhte martesën. Nuk e ka bërë zgjidhjen e martesës tjetër në mënyrë që të lidhte martesën me juve. Por, fakti që ai ka qenë i kurorzuar me dikë tjetër dhe ka bashketuar dhe ka sjellë në jetë një fëmijë me ju, kjo nuk i heq atij detyrimin për të paguar për rritjen dhe edukimin e vajzës tuaj të vogël. Por ama, ju do të bëni një gjë, do të bëni një gjyq dhe më përsëri dola ke ato që thash më përpara. Do të bëni një gjyq që të kërkoni njohje atësie, që natyrisht kërkon dhe shpenzime, që natyrisht duhet të kesh dhe një avokat, sepse janë gjyqet më të vështira në Shqipëri, sepse dhe procedurat nuk e favorizojnë shumë. Kështu që ti je në situatën tani, një familje që s'ke të ardhura dhe që shteti nuk të garanton një avokat që e paguan shteti për të gjetur ti të drejtën. Edhe vim përsëri në konkluzionin që shiko sa gjëra të mëdha ka ky shtet që duhet bëjnë krahasim me ato gjëra thjesht politike që shumë herë më shumë prishin punë se sa rregullojnë punë në këtë vend. Edhe martesa nuk e pengon të zotrin që të bënte një njohje në atësisë. Po pra kishte të çdo të drejtë dhe detyrim karshia atit fëmije që solli në jetë. Megjithatë kur filloi të komentonte avokatja zonja Nexhi Beqiri dhe tha nuk jemi në Amerikë, për herë të parë pash që personazhja jonë Irena Buzqeshi. Megjithatë e shikoj që vazhdimisht zonja Nexhi keni tërhequr vëmendjen, jo vetëm Irenës, por filluan dhe polemikat në faqen tonë të Facebook-ut. Si gjithmonë, komenti i parë mbriti, shpëtova kësaj rrethave, mbriti për ty. Më i logjikshëm thon studenti dhe shumë larg perceptimit të teleshikuesve je ti me komentin që sapo bëre në këtë studio. Besoj se si ajo ndjekse në faqen tonë të Facebook-ut është pikërisht edhe Irena Jonës, edhe ajo të shikon pak skeptike që çfarë po thot zonja Nexhi kështu. Sa do që kemi në ekran kaq vite, transmetojmë, madje edhe jemi gjykuar që këta njerëz duhet i drejtojnë gjykatës, por vazhdimisht asgjë nuk kanë mësuar nga edukimi që bën të paktën emisioni Me Zemër të Hapur, edhe për ligjet, por edhe për mënyrën emocionale të gjithë personazheve tonë dhe në bazë të personazheve mëson edhe audienca. Irene, do më flasësh pak për vajzat, për 12 që do të bashkohen kësaj studie, se nuk do flasim më për hallë, për probleme kur vin vajzat. Pjesa tjetër i takon totalisht atyre. Sa i ndihmon ti vajzat për të shkuar në shkollë, për të ardhur nga shkolla, për të mësuar, për të studiuar, më thuaj pak. Ke kohë apo nuk e kohë të mendosh se ke hallë të tjera të mëdha? Po, ndihmoj shumë. Sa kem mundësi, ndihmon. I ndihmon. Arrin dot ti kuptosh mësimet e vajzës madhe të paktën? Se ti 15 vjeç je martuar. Vetë sa klasë shkollke? Arrin, ti kuptosh, ë? E ndihmon. Kërkojnë ato ndihmën tënde për sa i përket mësimeve? Kërkojnë, ndihmë.
Po kështu në aktivitete me shkollën, me shoqatën, ku ti shkon, bëjnë vajzat e tua? Po, bëjnë. Në përditëlindjet e shoqeve, arrin të shkojnë? Arrin kështu. Në hafër kështu, shkojnë ato. Afër. Vetëm afër. Mund t'i shoqërosh ti? Po, shoqëroj. I pengon ti në këto aktivitetet jashtëkollore? Jo, jo. Mes kursion kanë shku si pengoj. Jo, kanë qenë. Sa orë në ditë studiojnë të dyja vajzat e mëdhaja? Sa kanë mundësi? Sa kanë mundësi? Ti ndjek vazhdimisht? Ndjek, po. Si është mënyra, si ndjek ti ato në studimet e tyre? Mund të më thuash pak? Ato mësojnë dhe ti kontrolon në bastë të... Po, i kontroloj, po. A i kanë bërë detyrat, a jo? Po, i shof, a i keni bo, a i keni mësu, boja këta e thejmë. Në takim e prinder ku shkonë, qëfar thonë mësusit për vajzat? Thonë, na i që mirë, thotë, jo thotë që ti, thotë, i dykon, thotë, këta fëmi, thotë, i epe edukatën, thotë, për këta. Për e janë mësimin që ti mëson fëmijët e tuaj, thotë, mirë, thotë, janë, thotë. Janë dhënëse të mira? Janë të mira, thotë. Janë dhënëse të mira, të dyja? Të dyja, edhe këte dytën. Edhe këte, është e mirë edhe kjo. Qëfar lëndësh kanë më te për dëshirë, që imësojnë me dëshirë? Kanë më te për qefë? Këto, matematika, këto e gjua. Matematika dhe gjua? Në të dyja lëndët, të dyja vajzat, apo jo? Mësojnë shumë këto tabelën të gjonët, mësojnë shkollë. Shkaj pësën, jenë mirë, thotë, mësusët. Po, përsa i përket sjellës e tyre me nëzënsit e tjerë, qëfar thonë mësusët? Nëzënsit e tjerët, mirë janë, thotë. Janë më të tërhequra, apo? Të tërhequn, më të tërhequn, më të tërhequn. Më të tërhequra se bashkëmoshatarët. Nuk afrohen shumë, rrim vetëm me njëra tjetërën, apo? Afrohen me nëzënsit e tjerë. Kështë e mëllë dhe nuk shka shumë, afrohet më shoqen, thotë se kështë thotë i folën. Me thejmë, afrohet, thejmë, me më. Ndajnë sekrete? Ndajnë sekrete me ty? Ndajnë, kështë sekrete, më të regojnë. Të të regojnë? Ta që kja voglë, ta që kja mëllë, më të regojnë. Edhe vajza madhe, edhe vajza e parë dhe vajza e dytë, ndjenë si motra midis tyre, apo ndjenë më shumë shoqe midis tyre? Ndjenë si motra, më shumë. Më shumë si motra? Ndohën shumë njëra tjetërën. Ndohën shumë njëra tjetërën. E ndimon e madhjat voglën për mësime? Ndimon kështë. Ndimon shumë në kjo voglën, ndimon të. Se e ka libet, e ka shumë vështira, këto që kanë të shtenë në kjo. Kanë shoqërit e njëra tjetërës, i kanë edhe të përbashkëta? I kanë shumë. Të përbashkëta? I kanë, po. Një loj shoqërie kanë, jo vajza madhe ka shoqet e saj dhe ajo e vogla ka shoqet e saj. I kanë të përbashkëta shoqet, apo jo? I dojnë, dojnë njërë tjetërën, me japën, kështu. Po, dhe doja të dija i renë, kush janë bisedat që ndajnë me ty? Qëfar dëshira është dhe ndra shkan ato pasionet e tyra? Vetëm, kënë një ndra të lomë të rrës. Vetëm për qënë të lomë të rrë? Në qenë të lomë të vetë. Në lidhje me mësimet, me dëshirat e tyre, me pasionet? Dëshirën, që denë dhe... Me profesionet që ndoshta? Që denë, ato... Kur pyetën nga njërësit dhe zagonisht shqiptarët pyesin qëfar do bëhesh? Qëfar thonë? Një thotë doktoresh, një thotë infermjere, ku ati po. Infermjere, doktoresh? Po, se këto janë pasionet, zagonisht të vajzën? Kanë qefë shumë. Po këllët e preferuara, lodrat e preferuara, kush janë? E dire? Lodra, kush Qonët në këshu, mirë i kanë qefë shumë, librat kanë qefë. Pra ledzojnë, kanë qefë librat? Ledzojnë këshu, të përala këshu i gjonë, ledzojnë shumë, kanë qefë shumë librat. I kanë qefë shumë librat. Ti besoj ja plëcon këtë dëshirë, apo jo, ja plëcon? Ja plëcoj. Ja plëcon? Ja plëcoj shumë. Ja blenë, shumë vështirësi, po ja blenë librat. Kursen dhe i blenë libra, ka i shumë ledzojnë? Po. A mund të më thua është një titull të preferuar të librave të tyre, kush janë? Sa bukur që ato ledzojnë, qëfar mesajji, Iren, është fatë që ti ke ato fëmi. Po të më tha libra kështu tjera mos. Ti tituj të librave nuk e di, në qofë se vajzat më vinë në këtë studio, ato kanë tituj të preferuar, që ndoshta nuk kam pasë mundësi t'i blejnë? S'kam pasë kështu, s'kam pasë mundësi, janë në shumë, pëthem, o matat më këtë librin, po s'kam mundësi mami më rëthem, që t'fli. Ko s'kam, nuk thonë gjë, jo. A s'ke amalli, s'ke amalli, s'ke amalli, s'ke amalli, s'ke amalli. Kur është era fundit që i ke blerë një libër? Këto ditët e fundit, po. Këto ditët e fundit i ke blerë një libër. Po sot, si ishte dita e sot, me një qershori, u quatë në gjithë, qëfar bëtë, për pare se të vinit në këtë studio? Qëfar kërkuam, bajza, ditë qka? Këshu, këshu, të vetëm
kem, thot, vetëm këtë them, vetëm të kem, thot, lumtur, thot, jam e lumtur, thot. Vetëm mos shohim ty, thot, trishtim, thot, lot, thot, kuder, thot. Zonë të shohim. Pra çdo ditë përcjell trishtim dhe lot tek këto vajza. Trishtim dhe lot që sytë tu nuk kanë rrishtur në këtë studio, po pse erën? Të lutem, nuk mundesh dot një moment, siç qeshe me zonjën Egji, siç po qesh tashmë me mua, të më premtoshje në pjesën tjetër kur të vinë vajzat jemi gjithë buzëqeshur. Ma premton këtë gjë? Do flasim pas pak vetëm për gjërat bukura, mirë? Miqtë e mi, pas pak do të bashkohen dhe dy vajzat, një intervistë ekskluzive të psikologes Lorela Garuli në lidhje me dy vajzat. Do të ndiqni vetëm pas pak, drejt për së drejti, ku të gjithë do jemi pjesëmarrës të asaj bisede që do zhvillohet në këtë studio. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi më njëherë. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, siç po i shikoni nga plani i madh i regjisë. Në këto momente jemi pak të zhurmshëm. Dy vajzat tona janë bashkuar studios emisionit me zemër të hapur dhe ato janë Marinela, përshëndetje, mirë se erdhe, dhe Ina, përshëndetje Ina. Ina ne kemi pak të turpshme, por sot është një qershor Ina, apo jo? Bravo. U ngritët herët në mëngjes sot për të ardhur drejt studios emisionit ton. Marinel, që ma bën kështu? Çfarë mendua, do shkojmë në një studio televizive, çfarë do ndodhe? Ë? Vale. Kishe dëshirë të vinit në televizor apo jo? Po, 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 me gjysmë zëri. Tani, ju do shikoni atë tetën aty, që është shoqja juaj dhe që është Lorela. Lorela ka disa pyetje për ju, po që ngeni shumë të bukra. Sa të bukra, Lorela, më vjen keq për teleshkuesin që nuk shohon. Na sollën shumë. Dyje. Po, na stollën janë tamam si dy lule dhe na stollën shumë dritë. Njëra brune, tjetra pak më bjonde. Dhe ju ngjakeni shumë me njëra tjetrën edhe nga që keni një vit diferencë apo jo. Mirë, unë do doja thjesht pyesja pak që të kuptoja çik më shumë për ju, pyetje si shoqe, siç tha dhe Visi. Si e kaloni kohën e lirë ju? Çka keni qejf të bëni? Për shembull, mbaroni shkollën mbas dite. Si e kaloni kohën? Marinela, si e kaloni kohën e lirë shpejt, Lorelës? Ale. Bëni detyrat me njëra tjetrën? Po. Ti e ndihmon motrën që është më e vogël për të bërë detyrat? Apo nuk ka nevojë? Po. Po mirë, përveç detyrave, luani me njëra tjetrën? Po. Mirë, çka keni qejf luani zakonisht? Çfarë loje luani, për shembull? Si ju jetoni dhe jashtë, keni shtëpi private, kështu që... Hami zemra, qa loje luani? Hapa do lapa. Hapa do lapa, vetëm ju të dyja. Shumë bukur, sa e lëvizin. Po, shumë bukur. Bim brak, duke më qefu mrapa shpis, kja bori, mrapa pemve. Në natyrë. Dhe prandaj janë dhe kështu elegante, ha? Janë elegante, shumë. Po sa bukur janë veshur. O, Marilena, po në shkollë si kaloni? Mirë. Mirë, keni shoqe në shkollë? Po. Sa shoqe ke? Qa bën me shoqet? Los. Qa loz me shoqet? Jo, s'ka gjithë, do bëjmë vetëm mësime. Se digjoj mamin që i thotë mësim, mësim. Janë moshën që ka nevoj më shumë të luajnë. Mami e ka ndaluar të flasi. Jo me kopje, intervjist pa kopje. Intervjist pa kopje, duham. Intervjist pa. Transparente. Mirë, keni emocione tani? Keni pak sikletë. Po të gjithë kanë sikletë kur dalin televizor për herë të pare. Edhe unë, edhe... E visi. Unë ta siguroj që kam çdo ditë. Çdo ditë kam emociona. Kështu që është e natyrshme që të keni sikletë që të flisni. Mami më përpara kur po na tregonte për ju, tha që ju keni qejf të lexoni. Po. Ç'a të pëlqen ty të lexosh? Do më tregosh një libër që ke shumë qejf ta lexosh? Libra me përralla. Po motra, Ina, po ti ke qejf të lexosh? Po. Nuk e kuptova. Gjuhën. Gjuhën. A gjuhën, lëndën e gjuhës? Si lëndë dhe ka qef. Cila është pralla jote preferuar, për shembull? Një prallë që të pëlqen më shumë, që të ka pëlqyer gjithmonë më shumë. Borobardha. Borobardha. Këselkuqja. Mirë, po ty Ina, përveç gjuhës, pralla të pëlqenjë si motra? Cila të pëlqenjë ty? Borobardha të pëlqen? Mirë. Janë pak të tensionuara, normalisht, sepse dhe ideja e televizionit i duket pak... Nga se vjen këtë tension i vajzave, Lorela?
Po është natyrshme, se televizioni për sa kohë është një botë e panjohur për gjithë, unë thash, edhe neve kemi pas shumë tension dhe emocione në fillim. Për më tepër që fakti që ne nuk është që njihemi dhe nuk kanë ato afrimitetin dhe me mua normalisht prandaj duhet vetëm t'i bëjmë pyetje të mbyllura që të përgjigjen me po ose jo. Po me mësuesin si shkoni? Ju pëlqen mësuesja që keni? Po. Kaloni mirë. Mirë. Çka keni qejf të bëheni kur të rriteni? Unë të bëhem doktoresh. Të bësh doktoresh, po shumë bukur është profesion, shumë i bukur. Dhe unë uroj shumë që ti të bësh ashtu siç ti ke qejf. Po pse ke qejf të bësh doktoresh? Kam ku të jetë në smur. Të ndihmosh tjerët kur janë smur. Po. Bravo. Po ti nëse ke qejf ndihmosh tjerët që kur janë smur, mund të bësh dhe infermiere, mund të bësh dhe psikologe, se dhe psikologu ndihmon tjerët kur janë të mërzitur, jo kur janë smur. Je shumë e mirë. Ojna, po ti çka ke qejf të bësh? Mësuese. Mësuese gjuhë? Apo nuk e din akoma? Të mësosh fëmijëve si të shkruajnë? Ty kush ka ndihmuar të mësosh si të shkruash? Detyrat e shtëpisë në fillim i ke bërë me mamin, motrën? Mirë, shumë mirë. Ka zgjedhin dhe zgjedhja besoje profesioneve që janë ekskluzivisht lidhura me edukimin ose me elementet e ndihmës për tjerët, sigurisht që tregon që janë goca shumë të mira, në sensin që duan zgjedhin një profesion që lidhet dhe me komunitetin në një farë mënyrë. Se po përpiqem të flas jo vetëm që ti më kuptosh me për publikun, por kryesisht edhe për vajzat. Një detaj që vura re në fakt interesant është edhe veshja shumë e bukur e dy vajzave. Njëra ka vënë rreth në kokë, Ina më e vogla, ndërsa vajza më e madhe, Marinela në Mosgaboj ka vënë këtë varsën e bukur. Kush ajo ka zgjedhur veshjen sot? Vetë? Ina, ti vetë? Ke kreur flokët, ke zgjedhur bluzën, të gjitha vetë? Ju pëlqen të visheni bukur? Po. Si përzgjedhni veshjet? Mund të më thoni pak si zgjedhni këto veshjet? Kur shkoni për t'i blerë këto veshjet, si zgjedhni? Ja keni parë dikujt dhe doni dhe ju si shoku apo si shoqja? Si shoqja. Si shoqja. Apo ndiqni këto vajzat e bukurat modës? Ha? I njini këto personazhet e modës, këto vajzat që vishën bukur? I njini Marinel? I një? I ja. Do të thotë që ju nuk keni lidhje fare me teknologjinë, po fare. Me telefonat, internet, Facebook, Instagram, i dini këto gjërat? Po. I dini. I mësoni në shkollë. Ha? Po rrini shumë orë? Kaloni shumë orë? Kaloni. Kaloni? Ju qorton mami? Ja. Ja, mami ju plëcon çdo dëshirë. Sa orë në ditë kaloni me teknologjinë, me këto telefonat? Më thoni pak. Marinela? Çfarë shikon më tepër në interneti? Marinel, çfarë shikon më tepër? Më thuaj pak. Apo filma sekret, nuk e ndajmë dot, nuk e ndajmë dot. Kukla, pralla, filma vizatimor. Shikoni? Po. Keni ndonjë të parapëlqyer? Një film vizatimor që ke qejf ta shikosh gjithmonë? Ka, Ina? Cili është? Cilin film vizatimor ti shikon me më shumë qejf? Mami, në ndimo pak, vetëm me këtë. Po pra, mami, kush është filmi që pëlqejnë më shumë vajzat? Vizatimor. Shumë më këtë gjona të... Që jep televizori, të gjitha. Të gjitha. A ka ndonjë personazh që ti ke qejf të ngjash nga filmat vizatimor? Që shikon dhe thua, ja, si kjo duat jem kur të rriten. Ha. Kush është? Për shembull. Një personazh që ke qejf të ngjash. Ka? Aina? Kush është? Elsa. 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 Shumë mirë, shumë e bukur. Ja, Aina. Elsa e zonja vetes. Marinela, po ti? Ana. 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 Nuk i njofë mirë. Nuk i njojmë mirë. Gjithsesi dy emra i thanë. Po, janë dy princesha, më duket Elsa është një variant pak më nga këto, jo prallat klasike, është një e zonja vetes, domethënë një princeshë që shpëton veten etj etj. Goce fort, domethënë, ë? Po mirë, si e menduat një qershorin sot? Ju e dini që është një qershor apo jo? Po. Po. Dhe si do ta festoni një qershorin juve?
Përveç se jeni në këtë studio, do dilni nga kjo studio, ku do shkoni? Qa do bëni? Në shpi do shkoni? E keni lënë me shoqet? Da. E she, mami që kanë lënë me shoqet, se e di unë që kanë lënë me shoqet. Qfar do bëni? Qfar do bëni? Do festojmë. Do festoni, dhe si? Si do ta festoni? Aina, i keni bërë planet që dje? Si do ta festoni? Ha? Si do ta festoni, Marinel? Ti, si do ta festoni? Më thuaj pak. Pa të motrën e vogël atë çamarrokën do ta merrni? Apo jo? Së më folët fare, ju keni dhe një motër të vogël. Po. Kujdeseni, kujdeseni. Më kujdesem shumë. Ti, shumë kujdesesh. Po. Po, Ina? E do, këdo më shumë ti, të madhen apo të voglën? Të dyja. Bravo. Ja, kjo ishte përgjigje e duhur. Është diplomate. Nuk bën pak më shumë për njërën? Atë që është më e vogël? Pak fare. Nuk dëgjoj, Marinela, e sigurt. Nuk të ka dëgjuar. Pak fare. Ha? Bravo. Marinel, po ti? Këdo më shumë? Motrën e vogël. Të vogël. Atë dy. Të dyja doni motrën e vogël më shumë. Po mirë, shumë mirë. Ja, ku u tha? Të tani gji? Ej, jo, ndoja t'i bëja... Shisa të bukura që janë. Se duke i dëgjuar, më, si thuash, për i shikoja me shumë admirim, duket që duan që t'jetojnë bukur, duan gjërat bukura, duan që të bëhen të zonjat vetes. Unë basë të mbarojmë që këtu, do vinë me mua, makinë dhe qënë librari, e t'i zjedhin vetë librat e tyre. Do t'ju blejt disa, dhe po t'i zjedhin se cila si pas dëshirës. Mami do ta lëvë jashtë librarisë. Mami nuk do ndikë më kohë jo, as pak. Jo, do të marrë të dyja dhe ti hyn ti zgjedhi një sasi librash nga ato që ato mendojnë se, domethënë, i ju duhen, i pëlqejnë, kanë qejf ti lexojnë. O sa. Edhe domethënë një lloj sigurt ja bëja edhe në hipit e mbesës time që kam larg. Aha, na mallëngjeve tani të lutem. Po mirë, do ta themi për televizionistët sa vajza të bukura, të veshura me shije, ato që the përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë gjatë publicitetit. Më pëlqeu shumë ajo shpreha jote, zonja Niçi. Ë, që çfarë? Ai, çfarë për cielin këto vajza? Ai, jo, mua më duhet sa i pash, duken që arriten mirë, pavarësisht se Irena dhe flot, unë do t'i sugjerojnja që ato lot i zëvëndësonte me busqeshje, se jenë në rolin e nënës dhe nuk duhet për cjell imazh negativ, imazh i një femre që është pa fat, që është dënuar nga fati, po duhet për cjell imazh i një nëne që ditë dardhin bi fatin e saj, që i rëshqet fatit, që e merë vete në dorë, thot do t'a rifiloj jetën, do t'a bëj këtë gjë për tre vajzat e mija. Edhe njeriu kur e mbledh mendjen për një gjë, kur e ka një dëshirë të vendosur në trurin e vet, i arrin. E di vetë se si organizohet për t'i arritur. Kështu që unë do doja që ato lotet që i lëshon kohë pa kohë, sepse të vi natyrshëm, sepse mendon gjithë jetën tënde, nuk është thjesht dhimbësuria për bashortin që ke humbur, por se është një dhimbje njerëzore, po ti duke sikur qanë edhe fatin tënd. E di shumë mirë, të kuptoj shumë mirë, dhe prandaj dhe ndoshta, si thua që unë futem aj shumë do njerë dhe në kur flasë këtu për personajës, se e arsyetoj se në situatë gjëndën. Por ndo njerë të njeri u merë një loj përgjësie, dhe më thënë është një mision që do të bëjë roli në një nënë, dhe një nënë të devotshme, një nënë të fort, një grua kurajoze që ja delë, edhe në kushtet e vështira, se të kesh të gjitha kushtet e mira, është shumë rahat, shumë komode, ja delë njeri u, po problemi është kur është në kushtet e vështira, dhe kjo është një pasuri për ty, se do vi një kohë që këto do të kesh të rritura, e do të gjesh atë kohën e artë, të pashtë edhe me komoditet që të kujdesesh më shumë për vete. Tani je në kë situatën që duhet të jesh shumë për ta. Që... Me gjitha të, kur the zonja Niçi që po qanë fatin tënd, pash që për herë të parë, ndoshta Irena ishte plotësisht dakord me ty. Për këtë kishte nevojë Irena të dëgjonte. Me gjitha të, Irena na e ka bërë një premtim ne, ka busqeshur gjatë gjithë kohës, vajzat kanë parë busqeshje tek mami dhe vajzat po busqeshin që janë shumë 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 të bukura, ato faqet duken të skuqura dhe janë të edukuara dhe të ushqyera shumë mirë. Ajo që the në publicitet ishte një shprehje brillante. Po Donald, sa ngjajnë me vllajën tënd, ma thuaj pak, sa ngjajnë? Po këto nuk folën fare.
Ndërsa ai është shumë i zhurmshëm, njësoj si ty. Ai është shumë llafazan. Është akoma llafazan se unë. Po dhe ata përgëzoja zonjën se ka rritur tre goca të mrekullueshme dhe është gjë shumë e vështirë në kohët e sotme, pasi përveç rolit të nënës ka bërë dhe rolin e babait para gocave të veta. Dhe doja të thoja që për fëmijët çdo ditë është një qeshori. Çdo ditë është një qeshori. Një qeshori është për ne të rriturit që e harrojmë ti përgëzojmë fëmijët, i kushtojmë kohë fëmijëve, por çdo ditë për fëmijët është një qeshori dhe duhet dhe çdo fëmijë duhet të flasë me prindrit e vet dhe prindrit duhet të flasin me fëmijët sikur edhe ata fëmijët të ishin të rritur, se komunikimi shërben shumë në raportin nën-fëmijë. Çdo gjë është komunikimi. Dhe fëmijët për mua janë mbreti i shoqërisë, sepse ata do ndërtojnë të ardhmen tonë. Ndërkohë, unë desha ta pyesja pak zonjën Irena, a janë kaq të lëvizura sa në studio, në fakt nuk e di a u vure nga teleshikuesi, po sollën pak probleme për të talindën në regji, regjizorën tonë, dhe duhet ndërhyrja në fakt e kameramanit. Mund të ma shpigoj pak, Lorela, janë shumë të lëvizura? Janë shumë. Shumë? E më dërnarde, shikojnë që i njëjnë vlajtë tëndë. E da të flasin, e da të lëvizin shumë. Tu në studio kuptohet. Edhe unë pata emocione ku e të fërë. E shikoj që edhe Donaldi ka pasur emocione herën e parë, Lorela, për ta mbyllur me ty. Ne ju falenderojmë shumë që erdhët sot. Uroj që t'ja keni kaluar mirë me neve, ka që pak së ndenjët, edhe që do merë një dhe një dhurat shumë të bukur për një qeshor, kështu që me këtë rast ju do keni dhe që fartë ledzoni gjatë verës, me që shkollën e mbaroni tani. Dhe unë këtu doja të thoja që ju falenderoj shumë, jeni shumë të mira, dhe uroj shumë që të bëheni ashtu si që doni të bëheni dhe si keni qep të bëheni gjithmonë. Që njëra të bëhet një doktoreshe e ardhshme dhe tjetra një mësuese e ardhshme. Apo jo, Ina? Buzqish Ina, më në fund. I menduat gjithë kësaj kohë titujt e librave që do mërëni në librari që do t'ju qojtë të tani që i keni menduar? Hëmëri Nila. Paka shumë ti. Apo kur ti shikoni atje do vendosni, do zgjidhni. Zgjedhim. Po prap ke prallat jeni? Marinela, vazhdimisht e shikon atë Inën. Pse shikon Inën ti? U thoj pak, shpit e shpit. A ta mbyllim e misionin, si thua? Ta mbyllim? Po, Ina ta mbyllim e misionin? Do jetë një kujtimi bukur? Marinela, i bukur, ha? Por ju duhet mësoni shumë që të bojeni. Njëra doktoreshe dhe tjetra mësuese, e dini këtë gjë, apo jo? Që që vitin tjetër, një qeshorin tjetër, ne do t'ju telefonojmë, dhe ju do nga thoni, i keni ngritur ato rezultatet në mësime, apo jo? Si thoni? Pa. Nërkoj që shkolla po mbaron, jeni të lumtura që po mbaron, jeni lodhur këtë vit, më thoni pak me mësimet. Po, ja sinceriteti, i të madhe. Si na, je lodhur me mësimet? Jo, që do bësh gjatë verës ti? Do mësosh. Do mësosh, thot mame. Gjatë verës dhe luaj, se do mësojnë shumë. Mami, e ke mbajtur premtimin dhe ke busqeshur gjithë këtyre minutave. Dhe unë besoj se do ma japësh i premtim. Që që nga këj moment të busqeshësh dhe mos t'i shikoj ma të rrobat e ziza në trupin tëndë. Mirë? Si thua? Fa. E shikon sa ndryshuan vajzat kur të panë të busqeshura? Tani të gjitha bashkë do ikni me të tani i gjenë. Mirë? Falemderit që ishit me mua në këtë studio. Falemderit shumë për jush. Falemderit tiran. Falemderit shumë, që për më dimoni shumë. Sua një qeshorin. A kjo dhe ratën. Goca, këzuar një qeshorin. Sua. Falemderit. Mi shtemi të ndajmi këtu nga këtë transmitimin drejt për drejt duke falenderuar dhe duke uruar një qeshorin, jo vetëm këtyre dy motrave që kam në studio, por gjithë fëmijëve në botë kudo që ndodhen, por sidomos fëmijëve shqiptar, me kaq shumë problematika që kalon shoqëria shqiptare, qofshin përherë të lumtur, të gëzuar, paqen vetëm diell, siç janë fëmijët në fakt në jetën e tyre. Faleminderit që na keni ndjekur ditën e sotme. Faleminderit për mendimet dhe opinionet tuaja që keni çuar deri në këto momente në faqen tonë të Facebookut. Emisioni Me Zemër të Hapur, aty jepni çdo ditë mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, por dhe bëni denoncimet tuaja për të kthyer pjesë e kësaj studioje dhe për të na falur kaq shumë dashuri, siç na falën këto fëmijë apo edhe gëzim dhe harë siç na falën këto dy vajza ditën e sotme. Ndërkohë të gjithë ju që kërkoni të dini se si u festua një qeshori drejtpërse drejtë në këtë studio, na ndiqni edhe në kanalin tonë në YouTube News 24 Albania, aty klikoni tek emisioni Me Zemër të Hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Kjo është faqja e televizionit ton, kjo është faqja
e emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë të gjithë ju që kërkoni të na ndiqni, na ndiqni edhe në Agjencinë e Lajmeve Ballkanue. Bashkë ndahemi këtu duke ju uruar të gjithë juve një fundjavë sa më të këndshme, pa stres, pa probleme. Bashkë takohemi ditën e hënë, deri atëherë miru takofshim.